Përshëndetje doktor, si jeni? Mirë, faleminderit, shumë mirë. Duam t'ju bëjmë disa pyetje, a pranoni? Me kënaqësi. Sa orë flini në ditë? 6. Sa orë punoni në ditë? Në tërësi punoj. Cili është ushqimi i preferuar këto kohë? Në tërësi ushqimi im dominohet nga zarzavatet. Cili është libri i preferuar? Kam disa, lexoj poezi, lexoj prozë. Cila është ngjyra e preferuar? Të mbyll sytë, bluja. Mendoni se do fitojmë? Unë mendoj siç mendojnë shumica dërrmuese e shqiptarëve të sigurt fitore. Shumë faleminderit doktor. Kënaqësia ishte imja. Përshëndetje doktor, si jeni? Mirë, faleminderit, shumë mirë. Duam t'ju bëjmë disa pyetje, a pranoni? Me kënaqësi. Sa orë flini në ditë? 6. Sa orë punoni në ditë? Në tërësi punoj. Cili është ushqimi i preferuar këto kohë? Në tërësi ushqimi im dominohet nga zarzavatet. Cili është libri i preferuar? Kam disa, lexoj poezi, lexoj prozë. Cila është ngjyra e preferuar? Të mbyll sytë, bluja. Mendoni se do fitojmë? Unë mendoj siç mendojnë shumica dërrmuese e shqiptarëve të sigurt fitore. Shumë faleminderit doktor. Kënaqësia ishte imja.